Mère Frimfell. Dendiei a trupe em ser a laxot. Gjithmon në më shumë. Mbylli syt. Dendiei a ndjesin brënda zemrës. Vendos duart në zemër. Dendiei ngrohtësinë e zemrës tënde. Dhe dije se sa më shumë e vendos vëmendjen te zemra, aq më shumë ti porrit energjinë tënde, energjinë elektromagnetike, komplet rreth gjithë trupit tënd. Merë frymë thellë me bardhë, merë frymë thellë dhe lëshoje frymën. Dhe në çdo frymëmarrje që merë, do e ndjesh se trupi relaksohet gjithmonë më shumë. Relaksohet. Merë frymë thellë, merë frymë thellë me bark. Dhe lëshoje frymën. Teksa i lëshon frymën. Ndjeje trupin të relaksohet. Dhe lëshohet gjithmonë më shumë. Ndjej muskujt e tu të lëshohen gjithmonë më shumë. Merë frymë dhe ndjej si kur frymëmarrja futet në zemër. Dhe ndjej e ngrohtësinë e zemrës tënde. Ndjej e ngrohtësinë në duart e tua. Dhe dije se ti porrit fushën tënde rreth zemrës. Ka ardhur koha që të zgjosh zemrën tënde të shenjtë. Aty ku fillon gjithçka. Qendra jote e krijimit. Gjeje? Shko në zemër. Ndjeje zemrën tënde. Bjerë në dashuri me zemrën tënde. Dhe qëndro me të. Jepi jetë. Jepi jetë. I e pijet me vëmëndjen tënde. Ndjeje energji në zemër. Përjetoje zemrën tënde. Ajo ka energji të jashtëzakonshme. Kjo energji është jeta. Është vetë jeta në zemrën tënde. Dhe kur ta ndjesh, merë frymë dhe thith dritë në zemër, dhe mbaje frymën dhe lëshoj atë dhe relaksohu dhe ndjeje se gjithë drita po futet në gjithë qelizat e tua. Merë frymë thellë, thith jetë në zemër, thith jetë, gjithë jetën në zemër. Mbaje frymën dhe lëshoje atë. Teksa i lëshon frymën, ndjeje zemrën tënde. Ndjeje zemrën. Është energji. Tani imagjinojmë një sferë jeshile. Një sferë jeshile në zemër e cila rrotullohet dhe rrotullohet. Dhe teksa rrotullohet, pastron gjithçka
pastron, pastron, gjithçka. Ti e ndjen në zemër se si rrotullohet shpejt e më shpejt. Dhe sa më shpejt që rrotullohet, aq më shumë rritet energjia e dashurisë. Aq më shumë e ndjen energji në zemër. Tani do numërojmë nga 5 në 1. Dhe me çdo numërim, trupi jot do e ndjej dashurin që buron nga zemra. Me çdo numërim, i gjithë trupi jot do dyfishoj relaksimin. 5, ndjej energjinë e dashurisë dhe falënderimit në zemër. Ndjeje se si hapësira e zemrës rezaton dritë të fuqishme. Thuaj, unë jam e denjë për dashurinë më të pastër. Unë e drejtoj dashurinë dhe dritën drejt vetës. Unë jetoj në harmoni. 4. Ndjeje sferën energjisë në zemër si rrotullohet shpejt e më shpejt. Dhe gjithë energjia përhapet në gjithë trupin tënd, gjithë qelizat e tua. Dhe foli qelizave, foli zemrës, dhe thuaj, unë lëshoj dhe lë çdo pakënaqësi. Unë e fal veten për gjitha gabimet e mia, sepse unë kam mësuar nga ato. Unë tani kam furnizim të pafund dashurie. Unë jam plotësisht i hapur për të dhënë dhe për të marrë dashuri. 3. Ndjeje dritën që depërton thellë në gjithë qelizat e trupit tënd. Dhe thuaj, unë e dua veten pa kushte. Kam një furnizim të pafund dashurie. Dashuria është udhëzuesi im. Unë zgjedh dashurinë. Ndjeje dritën se depërton në gjithë qelizat e trupit. 2. Energjia rritet dhe rritet. 1. Ndjej sa i relaksuar tani është trupi jot. Tani ti je komplet e relaksuar. Tani ti je një me gjithçka. Dhe zemra jote është e lirë nga çdo gjë. Zemra jote është e lirë. Dhe ti falenderon për çdo gjë të bukur. Dhe ti zgjedh ta shohësh veten dhe të tjerët me një dritë themshurie. Zemra ime është e mbushur plot me gëzim dhe mirënjohje. Dhe thuaj, unë thellësisht dhe plotësisht e dua dhe e pranoj veten. Tani do kujtojmë një vend në natyrë, ku ti ke qenë dhe më përpara, dhe të ka mahnitur. Ajo mund tjetë një det, ose një liqen, po mund tjetë një pyll, ose mal. Kujtoj atë, dhe shiko natyrën rreth teje. Shiko bukurinë e saj. Ndjej ajrin e freskët dhe hape zemrën. Ndjej dashurinë që ke për këtë vend. Dhe lejoje dashurinë të shtohet dhe të shtohet. Dhe ndjej dashuri për të gjithë natyrën. Lejoje dashurinë të shtohet në të gjithë globin, në gjithë tokën. Kjo tokë ka shumë dashuri për ty. Ajo të ka dhënë çdo gjë që ke, madje edhe trupin tënd. Kur të ndjesh dashuri të madhe në zemër për këtë tokë, merre dashurinë dhe vendose në një sferë të vogël. Dhe në këtë sferë të vogël,
Merë me imaginat dhe qoje në tokë, thellë në tokë. Që kjo tokë, ku ti mbështetesh, ta ndjej dashurinë që ke për të. Tani, ndjeje se si toka ta kthen mbrapsht dashurinë dhe të dërgon dhe ajo dashuri. Se dashuria që dërgon të kthehet. Dhe tani e ndjen dashurinë e saj, se si vjen dhe të mbush gjithë trupin tënd. Të mbush gjithë qelizat e tua. Të mbush gjithë qenien tënde. Dhe tani, duke ruajtur dashurinë në trup, kthej vëmendjen nga qielli. Kujto një moment ku ke parë yjet. Ku ke parë pafundsinë e universit. Ke parë hënën, planetet, gjithë yjet. Dhe zhytu thellë në atë hapësirë. Ndjeje në zemër bukurinë e yjeve dhe hape zemrën për dashurinë që ndjen për gjithë hapësirën. Ndjeje se dashuria jote poshtohet dhe poshtohet, dhe teksa ajo shtohet, merë dhe vendose dhe atë në një sferë. Dhe në këtë sferë të vogël, tani qoje me imaginat lartë në qiell, të yje dhe të hapësira. Dhe tani ndjeje se si të kthehet dashuria, se si zbret dashuria nga qielli, zbret si dritë në trupin tënd. Ndjeje si zbret dashuria si dritë dhe të mbulon krejt trupin. Zbret drita në kokë dhe rjedh si një lumë i artë në gjithë trupin tënd. E gjithë hapësira dhe gjithë shka të të do dhe të pranon. Gjithmonë të ka dashur dhe gjithmonë do të doj. Ti i arsye krijimit të gjithë universit. Ndjeje dashurinë që të vjen nga lartë. Ndjeje si vjen tek ti dhe mbush komplet gjithë trupin tënd, gjithë qelizat e tua. Dhe mbush krejt gjithë qenien tënde. Tani ti je i përqafuar komplet nga dashuria e tokës dhe dashuria e qiellit. Tani në këtë përqafim ti je i lirë të njohësh zemrën tënde. Hape zemrën dhe dashurisë dhe dija se çdo gjë është perfekte. Tani do filloj rruga jonë për në zemër. Ndjeje veten, se si largohesh nga koka, në qofë se je në koka akoma. Ndjeje se si largohesh dhe shkon dhe udhëton për në qendrën e fytit. Ndjeje se si zbret dhe qëndro pak në qendrën e fytit. Ndjeje sa e butë që është. Dhe tani fillo të lëvizësh prapë, lëviz drejt zemrës. Shi se si zbret drejt zemrës. Dhe teksa e sheh zemrën përpara teje, ndjeje fushën e saj elektromagnetike. Shife nga sipër. Shife dhe vire re se si ajo rrotullohet dhe rrotullohet. Shife dhe lejoje veten që të mbështetesh aty sipër zemrës. Aty ku është dhe fusha
e outra eletromagnética. Shifa vetën si një gjethe peme që ka rënë mbi një lumë. Ashtu ke je mbështetur dhe ti tek fusha jote elektromagnetike. Dhe lejoje veten që ky vorteks i kësaj fushe të të marrë me vete dhe të të fusë thellë në zemër. Ndjeje tek sa lundronë në këtë vorteks. Ndjeje se si po lëviz shpejt e më shpejt. Tek se afrohet qendrës. Shih se si lëviz rreth rrotull shpejt e më shpejt. Tek se afrohet qendrës. Shife veten se si fillon të lëshohesh lirshëm, lirshëm për në qendrën e zemrës. Si uji. Ashtu si uji që bie lirshëm nga çezma. Lëre veten të lirshëm. Tani, ti po e gjen veten në një vend shumë të qetë. Është i syri ciklonit. Aty nuk ka fare lëvizje. Tani ke arritur. Je në hapësirën e shenjtë të zemrës tënde. Zakonisht, në fillim është errësirë dhe ngrohtë. Dhe gjë e parë që bëjmë, kërkojmë që të bëhet dritë. Thuaj bëhu dritë. Dhe kjo dritë mund të vi direkt, ose mund të vi nga dalë, nga dalë. Në qofë se drita nuk vjen, s'ka problemë. Ajo do vi me kalimin e kohës. Tani ndjeje aty brenda. Ndjeje vibracionin që ka aty rrotull. Ndjeje hapësirën rreth teje. Dëgjo me vëmendje. Dëgjo tingujt që janë aty. Çfarë dëgjon? Tani shikore therotull teje, dhe fillo të zbulosh se çfarë ka aty. Ndoshta mund të shohësh shkrime diku në një mur, apo në ndonjë gur. Vire se çfarë është. Aty mund të ketë shkrime të ndryshme. Që duan të të thonë diçka. Shife se çfarë ka aty. Aty mund të ketë kristale apo gurë të çmuar rreth teje. Aty mund të ketë fusha të gjëra me dritë. Imagjino fusha të gjëra me dritë. Ku gjithçka përmban informacion. Aty është informacioni për gjithçka. Aty është dhe arsyeja se pse jeti në këtë botë. Qëndro pak momente në këtë fushë me dritë dhe eksploro çfarë ka aty. Aty mund të bësh edhe pyetje dhe të marrësh përgjigje. Tani, ne do të futemi akoma më thellë në zemër. Dhe do të shkojmë në një vend sekret të zemrës tënde. Pas një nuk e di ku ndodhet. Vetëm ti e di se ku ndodhet. Lejoje intuitën të të drejtoj aty. Dhe imagjino se je duke ecur drejt atij vendi sekret. Imagjino se duke u drejtuar atje.
Tani sheh një derë dhe drejtohesht tek ajo derë. Shi se si ecën drejt saj dhe e di se në atë derë është vendi sekret i zemrës tënde. Shi se si e hap derën me dorë, e hap derën dhe futesh brenda. Dhe sa futesh brenda e ndjen se vërtet ai është vendi. Aty zakonisht vibracioni është më i lartë, ndjesitë janë më të larta, emocioni është më i lartë. Po është një vend sekret i vogël edhe i shenjtë. Aty ti do të gjesh shpirtin tënd, të gjesh Zotin. Po se si dhe kur do të shfaqet, vetëm Zoti e di. Dhe nga brenda këtij vendi, gjithçka është e mundur. Nga brenda këtij vendi, gjithçka mund të manifestohet në botën e jashtme. Këtu të gjitha ëndrrat e tua mund të bëhen realitet. Tani, po të lë disa çaste. Kjo është koha tënde, të rish disa çaste vetëm me Zotin, me shpirtin tënd, në vendin tënd sekret në zemër. Në vendin sekret, ku drita e këtij vendi është dashuria. Tani, në këtë vend, ti e ndjen se çdo gjë ka kuptim. Tani, në këtë vend, ti po kujton gjithçka. Tani, në këtë vend, për ty po ngrihet një perde. Një perde që kishte vite, që kishte parasyve, dhe aty ti sheh se çdo gjë është e lidhur. Kujtohu. Kujtohu. Kujtohu për shpirtin tënd, që ndroj lidhur me zemrën. Kujtohu për ne. Ne jetojmë në zemrat e njëri tjetrit. Si brenda, ashtu dhe jashtë. Brenda teje dhe rreth teje. Ndjej frekuencat e gjithë universit. I gjithë universi jeton brenda teje dhe rreth teje. Ndjeje zemrën. Ndjeje lidhjen me të gjithë, lidhjen me trupin tëndë,
Ndjeje. Përjetoje në të gjithë trupin tëndë. Ky është pulsi I jetës. Besoj jetës. Kush do t'jesh kur të hapësh sytë? Kujtohu. Kujtohu se në një ka shumë. Dhe në shumë ka vetëm një. Tani rikthehemi nga dal, nga dal, në një realitet të ri. Si vetja jone vërtet, të sigurt, të fort dhe të mbrojtur. Tani mund të hapësh sytë.